un jam pro mbylljes. Un kam qenë gjithmonë pro mbylljes për fatkeqësi sepse unë mendoj që ne nuk marrim vesh ndryshe. Në fakt është natyrë njerëzore dhe ju e morët vetë shembullin kur shoqërisi Gjermania, Austria, vende skandinave që le ta pranojnë kanë një çik më shumë ndërgjegje qytetare sesa ne, kanë disa rregulla të forta që din të binden rregullave dhe ligjit, ne kemi treguar që nuk dim. Për fatkeqësi ne kemi treguar që marrim vesh vetëm me dhunë, në thonjza. Kështu që na ka lënë liri mendoja se rezi në fakt janë duke qeshur. Mendoj që jemi popull. Mund përfshihni, mund përfshihni. Vëmësi? Si? Jo, po shihnim reagimin e Edlirës dhe Terezit që në fakt janë duke qeshur, po pse e vim shumë kjo, pse e vim shumë. Dgjoj, unë mendoj që në gjithë panel jam e vetmja që mund të flasi qytetare dhe pas një lloj lidhje politike apo nuk më ndikohen mendimet e mia nga politika. Kështu që mund të qeshin pa diskutim. Mendoj që ajo qeshura vjen edhe për shkak të politikës që nuk na lejon gjithmonë të jemi shumë të saktë dhe të qartë në mendimet që kemi. Kështu që po mendoj që duhet një mbyllje sepse ndryshe situata do të jetë me të vërtetë shumë kritike. Unë vazhdoj shoh në rrjetet sociale festa që bëhen pafund mas orës 10 të natës nëpër klube, nëpër vende që po kufizimi është në 10. Kufizimi është në 10. Kufizimi aktualisht është në 10. Atëherë kjo do të thotë që institucionet nuk reagojnë pra. Edhe po mbyll kushton ta bëj do ta bëj. Jo, nëse ka një kufizim, se tu duat dalta, në qoftë pjesë, në qoftë plot, atëherë duhet jenë edhe regullat shumë të ashpra dhe masa shumë të ashpra. Jo ca të nënës e ca të njerëkës, jo ca do t'i mbyllim sy dhe ca të tjerëve do t'i vëmë gjobë sepse e kaluan me 5 minuta apo sepse dollën me maskë. Se këtu pastaj është me të vërtet një problem shumë i madhë. Kështu që unë jam për mbylljen, nuk ditë të them totale apo të pjeshme shumë shumë se sa është tani, sepse unë nuk e quaj fare tani të pjeshme, sa thashmë duket sikur jeta vazhdon normalisht për gjithë, ama në momentin që merret ky vendim duhet që dhe rregullat të jenë shumë të ashpra. Një nga çmimet e tjera, pavarësisht gjithë problemeve ekonomike që besoj i jemi të ndërgjeshëm dhe i pranojmë të gjithë, unë nëse do vija në peshore jetën e njerëzit dhe problemet ekonomike që sjell izolimi gjithmonë peshora do anonte nga jeta e njerëzit sepse është e vetmja që nuk kthehet më.